Elbasani është duke mirëpritur 14 marsin, ditën e verës. Qindra qytetarë pritet që të martën t'i afrohen kryeqytetit të festimeve, që simbolizon ardhjen e stinës së verës. Gjithçka duket gati në qytet. Zbukurimet kanë mbuluar sheshet kryesore të Elbasanit. Edhe ballokumja, ëmbëlsira tradicionale e ditës së verës, është gati. Kreu i Bashkisë Gledian Llatja tha se qyteti do të mirëpres 10 aktivitete. Elbasani është i hapur për të gjithë. Elbasani ditën e verës pret miq dhe ne presim të gjithë nesër. Janë marrë masat, ne kemi bërë thirrje të vazhdueshme fak qytetarëve të mos përdorin makinat këto ditë, pasi do ketë aktivitetet do të jenë fokusuara kryesisht në qendër qytetit, që është edhe një nga akset kryesore. Në fakt ne kemi filluar ditë përpara, kemi filluar festimet e ditës verës. Vazhdojmë sot, jemi në parkun qendror të qytetit, në fakt ku edhe janë përqendruar aktivitetet me fëmijë të kopshëve. Do vazhdojmë pastaj me sportet, do të vazhdojmë gjatë gjithë ditës me aktivitete edhe kampionate sportive. Dita e verës simbolizon ndërimin e stinës, ndërsa qindra mijëra qytetarë pritet i drejtohen Elbasanit të martën për të festuar.